kryesisht resorte, hotele, restorante që bëjnë të mundur pritjen e zonjave sepse ka një kosto shumë të madhe. Të presësh një grup njerëzish të konsumojnë ushqimin, të qëndrojnë, të akomodohen aty dhe takimi i fundit ishte në Durrës, në një nga resortet më luksoze të bregdetit shqiptar. Sa gra ishit këtë herë? Ishim gati ke 25 zonja. Dhe këtu zonja morën një shërbim all inclusive në pjesën e spas, në pjesën e ushqimeve, në pjesën e gjithçkaje ku aty realizuam dhe konferencën informuese në lidhje me tetorin roz, për masat parandaluese, për masat diagnostikuese. Ku pam që kishte gra që nuk kishin informacion, por pam edhe gra që ishin mirë të informuara apo jo? Kishin informacion, por edhe gra të cilat kishin qenë të prekura dhe kishin fituar betejën me tumore të ndryshme. Pra ju gjeni forma argëtuese për të rritur ndërgjegjësimin. Gjeni forma argëtuese dhe mbetet me hapur nga të gjithë resortet, bizneset, kudo që janë, të na suportojnë për të realizuar këto takime. Ka shumë bukur në Kosovë ndonjëherë apo vetëm në Shqipëri keni kaluar aktivitetet? Do një resort shumë bukur këtu në Kosovë që të na kontaktoj, edhe pse jo, të jemi pjesë edhe në Kosovë me këto gra. Për t'i bërë të lumtura, të kënaqen. Mirë, më thuaj sa ishin të vetëdijshme për kontrollat, meqense vikendi u fokusua në rëndësinë e kancerit të gjirit. Kishte ndërto gra të cilat bëjnë ndoshta një mamografi rutinore vit për vit apo nuk kishte të tilla? Faktikisht ishte e pakët. Është i vakët kujdesi. Prandaj hajde bëjmë diçka sensibilizuese, hajde i mbledhim këto gra që jo vetëm t'i argëtojmë pra siç tham, por edhe t'i informojmë. Fatkesisht në Shqipëri, nuk e di në Kosovë, por me sa pashë dhe nga gratë e Kosovës, ishte i vakët. Më thuaj diçka, sepse dhe flasim shpesh, gjatë muajit të torë në veçanti, kemi pasur shumë biseda dhe me mjek, kemi prej kur dhe një diskutim që shumë prej grave kanë një loj frike nga vetë mamografia. Ishte kjo edhe një ashtu edhe në mesin e grave që në biseduan? Sepse kam pak frikë, se ndoshta nëse marim vesh një lajmë të keshë, do të trembën dhe, por që nuk është as pak për të trembur, më mirë të diagnostikojmë në kohë atë gjë, sepse lajmi i mirë është edhe nga gjithë mjekët që ne kur e kapim në kohë së mundjen, kemi edhe mundësi për të mjekuar, për të larguar nga trupi jonë. Kështu që gjithdo vit, njëherë në vit, gjithdo grua të bëj mamografi, jo vetëm të gjirit, për kontrolet të gjithshme shëndetësore, dhe që të jetë në kontrol. Mirë, do t'i hapni audicionet së shpejti për një Miss Mama edicion të ri. Pa tjetër, edicionet do t'hapen së shpejti dhe presim gra nga gjithë Shqipëria, Kosova, Diaspora për t'i bërë së bashku, për t'a zgjeruar dhe rjetin e grave që më pas pasaj të vazhdojmë për sërime me organizimet, me ture të ndryshme, argëtuese dhe në kauzat të ndryshme si që e preket dhe ju. Mirë, më thuaj qëfar kriterë ka për një grua që të aplikoj të ka audicionit? Ka asë një kriterë, sepse si që thash, gruaja për cilë bukurin shumë dimensionale. Ka një kriterë moshe ndoshta? Ne nuk përbëjmë modeling të mirë fillt, e të zonja, por tjesht japim një kohë të bukur, nuk ka absolutisht asë mosh të jenë të maturuara, normalisht, se deri 25 vjeç, 30 vjeç, po konkurojnë të këmisët e vajzave të reja. Kështu që nuk ka problem as linjat, as një lloj gjëje. Kush grua ka dëshirë të vi të marri pjesë në moment që ne kemi mbyllë limitin e numrit për skenën. E bani në Elbasan? Apo? Në Elbasan në teatrin Skampa e kam sjellë 2 vite, jam munduar që të bëj diçka që ta sjellë dhe në ndonjë televizion shumë të mirë për ta bërë direkt në televizion, por që jemi duke punuar, duke i zgjeruar gjërat, që t'i japim akoma edhe më shumë zë këti eventi. Kanë ardhur the edhe nga diaspora, nga cilat vende kanë ardhur enkas? Nga Italia, nga Gjermania, nga Greqia, madje zonjën që doli nga Kosova këtë vit fituese, jetonte në Zvicër, për shumë vitesh, Arsa, kështu që po thuaj se nga shumë qytet, nga shtetet të botës, kishim zonja pjesëmarrëse, që erdhën me kënaqësi. Si thua, si qëndrojmë me para gjykimin, sepse sidomos është një spektakël i cili nuk është bërë dhe mosha, rrethana, te ka pasur gratë të cilave i ka vdekur bashkëshorti dhe besoj që familjarët dhe miqët e tyre mund të jenë para gjykues për një pjesëmarrje të tyre në një spektakël të tillë, sado që informimi e argëtimi janë synimi kryesor i një gare të tillë. Njomza, në fillim kur i kam hapur audicionet vitin e parë, se si që të thash, pra,